Çfarë mendimi keni për treshen Andi Thea Beart? Ça them unë shkreta? Nuk më pëlqejnë këto gjëra. Më dhënë ti ishë me njërin, ti ishë me tjetërin, anë kupto. S'para më pëlqejnë këto gjëra. Kushe ka fajnë? Të shikë... Jepa po vajza? Vajza? Kam asë një menem. Kushe ka fajnë? Teja. Kushe? Se dik. Që ka fërqejnë ka fajnë? Ka shku veç për famë. Ka shku. Po t'jen? E kam kipë e gjyre po jo? Nuk ma mërë menja. Së di. Ka mërë menja? Ja. Nuk e shofë, nuk e ndjeje. Janë njerës shumë të vegjën, për një audiencë shumë të madhe. E kam parë, po që ti thush tia? Normal që tia. Së tia? Po tia është të gjithë nga gënjëu që ishte me Andin. Dhe më në fundoni me Beartin. Po që më të ka pasë të buja? Po më ndonë që aja është skenar dhe të gjithë e kanë ditur. Po skenar dhe produksion e kanë ditur? Po produksion, jo, në qëta, bojra, në gjithë e dini. Dhe ato janë ato... Se të thua prasaj që të gjithë e kanë ditur dhe ka fajnë teja? Po te është të ka ajo vetë të që ka qënë për kontratën dhe vetë ka firmosu. Pas të e janë në fajnë për kontratën, po gjithë. Për famë shkojnë aty, të gjithë bëdhëllin janë. Duan famën edhe përdojnë për... Qa? Qa? Ta vjerësh. Ta vjerim. Më nëse shëgjëria shqiptarë dhe fokusohet në gjëra që me vërtet kanë rëndësi. Të forma satira që i popull, mund të them me bindjet plot, i ngelur në kohë, merët me gjëra pavlerë. Njerëzit duhet merë me problemin që me vërtet shëgjërisë e nevojitët. Pasaj ata ka jetën private, bëjnë që duhen. S'interesën? Jo, jo, se s'interesën, po problemi është këtu, në manë. Ata nuk kanë thyrë në i ligjë. Kultura bazon në ligje. Pa është popull balkanik, i primitiv, në sensë më të mjë fillë, merët me jetën private të njerëzë. Bëjnë që duhen, pse i ndjekin? I detyrojnë njerë i të ndjekin, mu se ndjekin shumë. Që është të gjithë. Por, mund të them dhe këta që... Njerëzit në Shqipëri merren shumë me njerëzit dhe nuk merret me idet. Kështu që nga lkohat merren me këto satira sa ka dhe me gjëra të tilla, no? Pra në një farë mënyrë është tregon kulturën e dopt i vendit që ne jemi. Domethënë mundohen të kritikojnë njerëzit për disa gjëra që ligji nuk acënon. Nuk merren kritikojnë dhunën e policisë, gropat, kalimin nëpër vizat bardha, do më hanë njërë sielin e gjitha këto, në kështë më dhjumë. Ato në në lënë atë. Se e ta dhe je? Qa me ndini tje për treshën të janë për lënë artë? Zuhë e je, zuhë e moj për treshën. Zuhë e për treshën. Po të gjithë? Po të gjithë? Po. Se di, asë njoni, vete kanë fajnë. Kje asë njoni? Vete kanë fajnë. Vete? Po. Qa duhet të... marrë nga publiku për fatin që i ka më njërë, për të ndëshkim. Ndëshkime? Ska si ndëshkim aty. Kam për mirë. Po leko kanë marrë. Po. Merë ato që jonë, je për në gjithë, jo mu që jonë lërë gjithë. Që e në këtonë, që probleme s'kemi ne me qa merë një absurditetet. Që mendimin në asë ndikë farë? Po e ke gjurë dajmi besoj që është për shumë. Po kotër, po që lidhe, që viral, në kuptim, viral e dhjumë vetëm se është virusi kinesë viral, tjetër gjë është absurditete pas taj, vetëm i bërë një virale. Po të ashe, tri janë ata. Po që ka fajnë? Nuk e di që në të fanë, s'ka në komend. E ndjeku, në ndjeku prapës. Se di që të pëmë vajzat, edhe që unët nuk janë fërt, shtosës, janë, nuk e di që fa të tonë, janë që talë të mduken. Talë të? Po, mduken. E përgjime të përshonë? E, po, mësë. Se në për dashurinë? Dashurinë, dashurinë mund të gjenë, po, nuk ka përgjigje. Po, parë? Po, puthje, të imi pleshënë. Po, keni parë në televizorë? Po, jo, me shokë televizorë për puthje, unë nga ta puthje. Kretë, s'kam fajnë, teja ma shumë sërë vajzë.